I said, if they put their helmets down, you could have played pool on the top of their heads. And it was pretty amazing, but I said, you got to top it. He said, I'll top it. Presidentit Shi thash që herën tjetër që do vinë në Kinë, dua një pritje edhe më madhështore. So we have, Steve has done a great job. And then a little bit later on, we brought Jared, and Jared was responsible Më pas for the Abraham Accords, which is punësuam incredible. Jared Kushner, Very i smart. cili u kujdes për marrëveshjet abrahamike. Envoy also, envoy of peace. Pra dhe Still Jared është envoys i of peace. dërguar i And paqes. you couldn't get too, I tell you what, I watch these two guys, I say, Kur at isha- least we're kur isha covered këto from dy an djem, IQ standpoint. These two guys walk into Mund a të room them se jemi but të people mbuluar like them nga both, aspekti i inteligjencës and they like them both, and dhe they've had some janë very njerëz të mirë, kanë patur takime very shumë të interesting mira, meetings having interesante, to do with, që as kanë you të know, bëjnë Iran is a me hot spot right now. duke qenë se Irani tani është një çështje shumë e rëndësishme. You know, good talks are being had. Kemi patur bisedime me It's proven to Iranin. be over the years not easy to make a meaningful deal with Iran. We have to make a Ende nuk kemi patur një marrëveshje, domethënë se me këtë we vend have to make a meaningful duhet të deal, kemi but they have a patjetër great një marrëveshje, relationship with the ndryshe gjëra të këqija do të ndodhin. representative. They have a great relationship with the other one that they're really working on now, because so many of these, I mean, as an example, Kosovo, Serbia. Kosova, Serbia, I did that one. edhe ato e Can you zgjidha. stand up if any of you guys are- Mund të when you hear, ngriheni just stand në up for a këmbë. second. Kosovo, Serbia. Kosova dhe Serbia. What a job. Thank you very much. Kemi bërë një punë të jashtëzakonshme. And you're getting along, and when you don't get along, you call me, and we'll get Nëse it nuk solved. shkoni mirë, më merrni në telefon dhe do ta zgjidhim. Thank you very much. Faleminderit. Good. And then again, Pakistan and India, that was a big one, and just, I think you should actually stand. Come, please. Ju lutem Stand just for a second. India dhe Pakistani përfaqësuesit të ngrihen në Thank you very këmbë. much. And Faleminderit. I spoke to Prime Minister Modi. Vola me He's kryeministrin excited. He's Modi, watching us right ai na ndjek nga televizori, Egypt and Ethiopia. Egjipti dhe We're gonna get Etiopia that. You know, there's a little dam that got built. Little dam, like maybe the largest dam in the world. kanë ngritur një Built and financed, of course, by the United States brilliantly. And having a little trouble getting water to the Nile. But, it's not, it's a kanë tough ngritur një situation. rezervuar të madh që po shkakton tensione mes dy vendeve. Azerbaijan, we talked Armenia dhe about. Azerbajxhani, Thank you, fellas. për të cilët fola, punë e mrekullueshme. Cambodia and Thailand. Kambodja dhe Tajlanda So incredible what you did, that you kanë got bërë një together punë të and mrekullueshme. worked out. They're watching right now a closed circuit. Thank you very much, and thank you. That was a big one, Cambodia and Thailand. These are nasty fighters, I have to tell you. These fighters are nasty. Now we talk about, you talk nasty fighter, you're nice guys compared to this. Congo, Gjithashtu Congo dhe Ruanda, and we've got them pra konflikti mes këtyre dy pretty vendeve. peaceful. There's little flare-ups every once in a while. I'll get a call once a week. Sir, there's a flare-up Më in the duhet Congo her pas again. here t'i marrë në telefon We'll get it liderit e këtyre straightened out, right, vendeve Susie? We get për it shkak të tensioneve her pas here mes tyre. Israel, as you know, with Dhe Izraeli, siç e dini, Israel and numerous countries, if you want to really know the truth. But Israel and Iran. Izraeli dhe Irani, të shikojmë se ku do When të you shkoj. think of Israel, we've done the biggest thing of all. We have peace in the Middle East right now. That's bigger. Por në këtë moment e kemi paqe në lindjen e mesme. For 3,000 years they've been talking about Middle East. They said it couldn't be done. And you look at what's happened in Gaza. Konflikte që kanë vijuar prej mijëra vjetësh, Took those beautiful, magnificent. We just ordered 22 more of them. Updated model. The B-2 bombers are incredible. I never understood the B-2 bomber. I'd watch, it's a wing. And I've never quite understood that, Johnny. I'd look at it and I said, it's beautiful, but what does it do? It carries very big bombs. And it went into Iran and it totally decimated the nuclear potential. And when it did, when it decimated that, pra me all of a sudden we had peace bombat in the Middle East because tona there was a black cloud hanging over the Middle East. të jashtëzakonshme, arritëm të shkatëronim programin nuklear të Iranit një vit më parë. Qatar, countries like nobody could have signed. You would have had that threat. Nobody could have had. You couldn't have peace in the Middle East. Pra ishte shumë e vështirë të kishe paqe në lindjen e mesme. You're going to be finding out over the next probably 10 days. But this meeting today is proof with Ky takim determined leadership nothing is impossible.
tregon se me këtë leadership asgjë nuk është e parealizueshme. Falë diplomacisë dhe angazhimit të njerëzve të jashtëzakonshëm, janë 59 vende që firmosin këtu për Gazën. Shumë nga këta njerëz e dinë se lufta në Gaza ka përfunduar, ka tensione her pas here. Hamasi shpresoi do të dorëzoj armët, siç kanë premtuar. Do të përballen me pasoja nëse nuk dorëzojnë armët. Më kishin thënë që ata nuk e kanë problem të vdesin, në fakt askush nuk dëshiron të vdes. Armëpushimi është mbajtur, pengjet të gjallë dhe të vdekur janë dorëzuar, që ishte e pamundur. Njëzet pengjet e fundit do të jenë më të vështira, i thash Steve-it dhe Jared Kushner, por ata u kthyen. Ishin 16 pengjet të vdekura që u kthyen. And Hamas really did a lot of that work, and you got to give them credit for that. They brought the last. Pra Hamasi solli dhe pengun e fundit në Izrael, një javë më parë. Gjë e jashtëzakonshme. Prindrit e pengjeve u përballen me të afërmit të tyre. Edhe pse njëri kishte vdekur, ata donin që të kishin trupin e djalit të tyre. We got a lot of people before those 20, Steve, but nobody talks about. Hundreds of people. We did a good job. You guys did a fantastic job. I want to thank every nation that Dëshiroj të falenderoj çdo kombë që ka bërë një punë të jashtëzakonshme për të shpëtuar kaq shumë njerëz, për të sjellë paqe dhe konceptin e paqes. Gjithmonë kam dëgjuar që thonin paqja në lindjen e mesme nuk është e realizueshme, por ja që po funksionon, sigurisht që kemi punë për të bërë me Iranin. Nuk mund të kemi armë bërthamore, nuk mund të kemi paqe në lindjen e mesme nëse Irani ka armë bërthamore, dhe nuk do t'i kenë to armë bërthamore. Ua kemi thënë to në mënyrë të prerë. Që pas armë pushimit mes Izraelit dhe Gaza, kemi dërguar një numër të madh ndihmash në Gaza. Muajin e kaluar në Davos mirëpritëm krerët në këtë organizatë të re dhe jemi të kënaqur të bashkëpunojmë me OKB-n dhe do të bisedoj me sekretarin e përgjithshëm të OKB-s, me të cilin kam pasur marrëdhënie të mira. Edhe pse herën e fundit më fikën teleprompterin në fjalimin tim të fundit. Pra, teksa mbaja fjalimin në asamblenë e OKB-s, nuk më funksionon të teleprompteri. Kishim përgatitur një fjalim të bukur. Në fillim ishte shkalla lëvizëse që u bllokua. Zonja e parë ishte përpara meje. Dhe mund edhe të ishim rrëzuar, sepse ishte një ndalesë forte e shkallës lëvizëse. Kam qenë në shumë shkallë lëvizëse dhe nuk më ka ndodhur kurrë. Ato kur ndalojnë avash. Dhe zonja parë ishte afër meje. She knew I was happy. She did. She said, that's a very successful movie out right now. Like, #1, can you believe this? Zonja parë tashmë në këtë momente ka një nga filmat më të mëdhenj që po transmetohet në kinemat botërore. Kam thënë gjithmonë që nuk ka dhomë, nuk ka hapësirë për dy yje në të njëjtën familje, por
but it is good because we're proud of it. Është një film i mrekullueshëm që po ndiqet nga shumë njerëz. Është një dokumentar më i shituri. Kinemat janë të mbushura plot, njerëz që e ndjekin filmin 2-3 herë. Të dy jemi të angazhuar për paqen në Gaza. Ka njerëz të cilët nuk janë shumë afër lindjes mesme. Nuk mendoj se do të jetë e nevojshme të dërgojmë trupe për të luftuar atje. Hamasi më ka premtuar se do të heqë dorë nga armët.